ky. Gishtin që unë hedh komente seksiste. Nuk është debat ky. Jo, jo, komentet i bën kjo duke nxjerr kofshën. As bullizuese. As bullizuese. Pa. Se i bëke ti. Jo, jo, unë bullizoj ata që bullizojnë. I bëke ti. Ata që bullizojnë. Unë e kisha konstatuar Cilin edhe edhe imagjinatë? në edhe Kjo në që nxjerr, raport me mua e kjo kisha që nxjerr këtë. konstatuar. Mos e shiko ka këtë kurrizin. Jo, nuk e shoh. Unë nuk e shoh. Jo, jo, se ja ka bërë dhe herë tjera kështu. Po s'di gjë ti, ti ti je në gjumë Lali. Ti shif nesër hallin tat. Po ti je në gjumë Lali. Ti flet me fjalët e kësaj. Fusi vepin këtu e mbani vepin këtu, s'do jap llogari, ju mos i çoni sytë aty. Ah, ju mos i çoni. Ti thua hajde merre, po mos i çoni. Jo, jo, hajde merre Ola, dhe në le, xhep. se edhe ti je Pa ta vulgare. dhe ishte Ola, këtu. si vajza vajzës. Se i ke mbajtur sytë si bëj unë dush? Shut up. Opa. Ke mbajtur sytë ti kështu? Opa, Se ishte shut up. e kishe ngrit fytën lart. Kur dalësh nga shtëpia nesër, do ta bëjmë dhe ne ty kështu. Shut up. Qa po thua? Kur dalësh nga dera e kuqe. Kishe po laje vetëm po thua, flokët moj, Ola? dhe kishe ngrit me derën lart. Isha dhe e veshur madje. Po. Laja vetëm flokët. Po, se kishe mini fund. Mm, Ola, Kishe kujdes mini fund. mikrofonin, Ola, se po flet Po, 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 me budallishe, derën e Ola. kishe ngrit lart. Po flet Edhe kokën e kishe ulë Gabim s'ka gabim. Kaq. Jo, jo, dakord, thjesht ti si lojtare, M'intereson si fare. shikon raport me S'i shoh me fare veten. të fort. Tani këtë, këtë që po bëjnë ata, s'i shoh fare. Fare o vlla. Fare se rob merr një vendim, sidomos në moshën e Laertit, që ne jemi më të saktë vendosim këtë moshë që kemi tani. Nuk merr, po. Si vendosim këtë moshë ti? Rrimo mas gjërave. A merr vendimet më shpejt tani ti? Marr vendime, po nuk e kam lidhje me ata të dy. Po mua, Thjesht e kam raport se kam me ty fare, po si- mua as më dobësojnë as më forcojnë ata. Si raport me ty si lojtare, kaq. Po pse në raport? Mua as më dobësojnë as më forcojnë, se unë unë s'e kam bërë ndonjëherë lojën, kam dashur me etiketu me atë. Më kanë thonë 7 kafe, 8 kafe, 9 kafe, një gjë që e ka iniciu Laerti. S'e kam iniciu unë. Po jo se të dy keni thënë gjëra të ndryshme. Po unë i kam majtë kësh, mu jam, kam bërë shaka, i kam majtë këngë, ashtu se mund t'ja maja kujdo. Kaq do më. E kam thënë mendimin tim, as më forcojnë, as më dobësojnë mua, as më intereson fare. Po ajo dje me mua qeshte. Po kam përshtypjen që ti do të ndarë, Pse? më shumë. Pse? Po përderisa Qoftë se i shkon mirë atyre, ben venga thon italianët. them them në Po dhe këtu o vlla. Jo për dash, dashuri të vërtet nuk ka. Po s'ka ajo do vetëm emrin e Laert Vasilit. Po sigurisht. Ai se do fare. Po, Sa ai rrotullon ato- syt. Kujdes Po mikrofonin. pra, e di shumë mirë sepse Po pra. unë kam qenë dy muaj që jam marrë me këta dy. Tani, o, Dy muaj kam në rrejtur mënyrë ndonjë gjë? sistematike. Po, Kam rrejt ndonjë gjë unë te kjo histori. thjesht doja me ditë që ty të Fare interesojnë s'më bashkë apo interesojnë. veç. S'duken atë, si po përfundojnë tani ato po, po dobësojnë njëri tjetrin fare. Të dy. Prandaj jam ul këtu po shoh spektakël. Po asnjëri nuk mund t'i thot dikujt, fol ti me këtë, fol ti me këtë. E tha një herë Jozi toket zanin u turrën gjithë. Okej? Tani po bëhet e njëjta gjë. Jozi thot kësaj, Loredana s'dil jashtë pa, pa të të dua. Kjo i thot këtij mos i fol Rozi, ai mos i flasë, s'e kam problem unë. Unë s'e kam problem. E kuptova, kaq kaq doja me ditë. S'ka problem.